Aty është problemi dhe ata, se ata nuk janë shqiptar kombëtar, si që quen në atë kohë. Dhe Noli thoshte, jo, kur të bëtë Shqipëria e lirë, fetë në do t'i kemi, ashtu si që kemi, por do t'i respektojmë fetë, të gjitha fetë, se cili do respektoj fenë e tjetëri, do t'i jemi të bashkuar më shumë në këtë mënyrë, po jo ateist. Shumë interesant dhe. Në fakt, Noli prejtë në Boston, apo jo? Mendoni që ai duhet vinë në Shqipëri? Unë nuk mendoj kështu, në kundërshtim me shumë të tjerë. Ne kemi qenë bashkë, më duket, tek varri i Nolit. Është një varr madhështor dhe ai është një pikë pelegrinazhi për shqiptarët e Amerikës. Pse shqiptarët e Amerikës nuk pas kanë të drejtë ta kenë Nolin atje? E dini jo që Noli jetoi në Amerikë 44 vjet, 43 vjet e gjysmë. 18 vjet në fshatin e lindjes në një brik të pe, në Shqipëri jetoi më pak se 4 vjet Noli. Dhe në 3 vjet e... Pra ma i dedikoj gjithë jetë të Shqipërisë? E vërtet është dhe kjo që thonë ju, po mua më duke se nuk ka arsye që ta lëvizim atë nga vëndi ku prejet i qetë atje në... Dhe të rinjë një pikë pelegrinazhi, apo? Pa tjetër, ne na duhet ajo, na duhet. I duhet më shumë Shqipërisë apo Shqiptarëve atje?